mezi papresin aterimin e Rita Orës në aeroportin e Prishtinës. Para ardhjes së saj, aty erdhen edhe sigurimi. Para tyre gazetarët vetë se kishin zënë pozicionet, por Rita nuk u ndal para tyre, jo sa do të dëshironin mediet. Vetëm hapi xhamin e makinës dhe i shprehu emocionet e saj. Megjithatë, koha për gazetarë ishte rezervuar në Prishtinë në konferencë për medje. E me njëherë pas kësaj, Rita Ora kërkoj falje se nuk po mund të adresohet tërsisht në gjuhën amtare. E me një anglishtet e mirë, Ritës një gazetari i propozoj martes. You want to marry me? E për koncertin që do të mbaj për ndirë të 10 vjetorit e pavarësis, dha një premtim. Kam vendosur që këtu të sjellë të gjithë ekipin tim, ta bëjnë shfaqjen më të mirë ndonjëherë. Veç premtimit, Rita Ora pati edhe një porosi. Sa më shumë që jemi, aq më të fuqishëm bëhemi. Në fillim isha e vetmja këngëtare me fan botërore shqiptare, tash jam shumë krenare ku shoh si Bebe Regja e Dua Lipa. Mesazhi im është që ndroni të bashkuar e prezantone Kosovën. Ajo tha se me krenari i thotë që është shqiptare edhe kur takohet me njerëz të fuqishëm si princi William e Harry. Pas konferences, këngëtari opet edhe nga kryeministri Ramush Radinaj, i cili dha edhe një dhuratë. E Kosovës, harta e anë, edhe një letër që shkon me te, e pa që shëndet, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kjo duket se emocionoi paksa Rita Orën, e cila dha edhe një premtim. Faleminderit shumë që Faleminderit shumë kryeministër që gjete kohë të takohesh me mua. Shpresoj t'ju bëj krenar. Kjo është festa e dytë e pavarësisë që Rita Ora bëhet pjesë e saj, duke performuar para kosovarëve.